Përshëndetje, përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 6 janar të 2026-ës. Duket se është një ditë shumë e rëndësishme, por nga është më e rëndësishmja? E rëndësishme është sepse fillojmë dhe ndikojmë shumë në lidhje me takime, në lidhje me punë, në lidhje me vendime, shumë të rëndësishme pikërisht në këtë ditë. Kërkohet vëmendje, sepse ka dy gjëra kryesore. Nëse neve duam të bëjmë një kontratë të rëndësishme, duhet jemi të vëmendshëm atje ku do firmosim, sepse është një moment mjaft i ndikuar e pozitiviteti që ka të bëjnë mënyra dhe mundësitë që jepen në kohën e duhur. Pikërisht jemi në kohën e duhur sepse ndikimi i ditës së martë u jep mundësi dhe kohën e duhur për sa i përket të çështjeve ekonomike financiare. Dhe kjo do të thotë vlerësim, kjo do të thotë rëndësi dhe jo vetëm. Ajo që do të shikojmë është mjaft e ndikuar në lidhje me punën në një kënd i shkëlqyer që ka të bëjnë planetet në marrëdhëniet tona, duke na ndihmuar në lidhje me aktivitete.